Temperature lartë dhe puçra të mbushura me ujë, këto janë shenjat e para që shfaq lija e majmunëve. Pothuajse e ngjashme me linjë të cilët ne jemi mësuar ta kalojmë fëmijët moshat fëminore, përveç se temperaturë, siç e kanë smundjet të tjera të këtij grupi, kanë elementet kutan ose erupcionet apo dregzat të cilët janë të mbushura me ujë dhe pastaj mbi infektohen ose agravohen. Nuk ka transmetueshmëri të lartë për hapet nga kontaktet e ngushta me personin e infektuar. Krahasuar me COVID-19, mjeku infeksionist Edmond Puca thotë se është më pak e rrezikshme. Kur themi kontakte shumë ngushta, një grup risku janë ata që personat e cilët bëjnë marrëdhënie seksuale midis njëri tjetrit, ose ato personat e cilët ndrojnë veshjet me njëri tjetrin, ose ndoshta dhe përhapja nëpërmjet spreklave, por në kontakte shumë të afërta me njëri tjetrin. Sëmundja po gjen përhapje më shumë tek të rinjt. Mosha mesatare shkon midis moshës 21-25 vjeç. Në Shqipëri nuk ka të prekur, por në vendet fqinje janë konfirmuar rastet e para. Rreziku mbetet i lartë gjatë verës me ardhin e të huajve në vendin ton për pushime. Duke qenë se kjo është një sëmundje e cila bën pjesë tek ngjashme me linjë, fatmirësisht popullata jon e ka kaluar si sëmundje dhe deri diku jemi të mbrojtur. 780 persona rezultojnë të prekur nga lija e majmunëve sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ndërsa sëmundja deri më tani është përhapur në të paktën 27 shtete. Shumica e rasteve janë regjistruar në Amerikën e Veriut dhe Europë.